Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjekja e njohur do ju befasoj. Nga sot pini një lugë vaj ulliri esëll dhe shikoni se çfarë do ju ndodh. Hipokrati, i njohur si baba i mjekësisë, përshkrua vajin e ullirit si lëngu më i mirë terapeutik për shëndetin e njeriu. Ai rekomandohet për shumë sëmundje që prekin rrugët e frymëmarrjes. Një prej këtyre problemeve është kolla, e cila është e mundimshme për rrugët e frymëmarrjes dhe për të gjithë organizmin. Sipas të dhënave të Healthline, vaji ulliri zbut frekuencën e kollitjes duke lubrifikuar fytin dhe duke paksuar nevojën urgjente për të kollitur. Ai është i mirë gjithashtu dhe efikas kundër problemeve të kollës. Vaj ullirit përbëhet nga shumë antioksidantë të cilët kanë aftësinë të shkatrojnë radikalet e lira dhe të forcojnë imunitetin tuaj. Nëse vuani nga kolla, ekspertët rekomandojnë pirjen e një lugë gjethe me vaj ullirit çdo mëngjes. Rekomandohet që të konsumohet vaj ullir ekstra i pastër në dobi të organizmit për të marrë përfitimet e tij të larmishme në ndihmë për trupin dhe për të ndihmuar gjithashtu kundër një sër komplikacionesh. Vaji ullirit është një nga produktet më të mira për shëndetin. Rekomandohet të konsumohet një lugë vaji ulliri çdo ditë për të luftuar problemet të kollës, për të zbutur inflamacionet dhe për të fuqizuar organizmin tuaj. Edhe pse vaji ullirit zeven të rëndësishëm në kuzhinë, në fakt, pirja e tij do ju lejojë të merrni përfitimet maksimale për shëndetin tuaj. Njihet për efektet pozitive në zemër, për mrekullinë që bën në trup dhe shkon përtej kësaj. Sipas Brightside, duhet të konsumoni çdo mëngjes një lugë vaj ulliri për këto arsye për shëndetin tuaj. Shëndeti lëkurës do të përmirësohet ndjeshëm. Vaj ullirit është një përbërës thelbëshor në shumë produkte kozmetike, redukton skuqen, enjtjen dhe mund të ngadalësoj gjithashtu edhe shfaqjen e rrudhave. Është një nga aspektet më të mira mbrojtëse në dobi të organizmit tuaj dhe për të përmirësuar mirëqenje. Vaji ullirit ka fuqi të mirë antibakteriale dhe shërben si dezinfektues natyral për shëndetin tuaj. Ai ndihmon edhe në humbjen e peshës. Shumë studime kanë treguar se përfshirja e në dietën tuaj e vajit ullirit i ndihmon në riorganizimin dhe fuqizimin e tij. Një studim ka treguar se ndjekja e një diete mesdhetare e cila është e pasur me vajin e ullirit mund të ofrojë një mbrojtje vitale për shëndetin tuaj. Më shumë se 180 njerëz morën pjesë në një studim 3-vjeçar që provoi se konsumi i vajit ullirit i ndihmoi ata në humbjen e peshës. Vaji ullirit është një produkt shumë i mirë për trurin. Konsumi i rregullt i vajit ullirit heq grumbullimin e pllakave brenda qelizave të trurit dhe këto pllaka mund të shkaktojnë edhe sëmundjen e Alzheimerit. Andaj përfshirja e këtij produkti drejt për së drejti në dietën tuaj është çelësi i një organizmi më të fortë. Konsumi i rregullt të vajit ullirit ndihmon gjithashtu edhe në fuqizimin e kujtesës suaj. Përfshirja e këtij produkti është shumë e rëndësishme për mbrojtjen e shëndetit. Njerëzit që pinë rregullisht vajin e ullirit kanë një memorie më të mirë se ata që përdorin më pak yndyrë. Përmirëson shëndetin e kockave. Vaji ulliri ndihmon njerëzit që vuajnë nga artriti reumatoid duke fuqizuar shëndetin e tyre të kockave. Këto pllaka mund të shkaktojnë gjithashtu edhe probleme. Kjo funksionon më mirë kur kombinohet me vajin e peshkut, një burim i pasur i acideve yndyrore omega 3. Të mira edhe kur kombinohen edhe me receta të ndryshme. Përqindja që gjendet te vaji ullirit përmirëson dhimbjen e kyçeve, ngurtësimet të mëngjesit që shkaktojnë artrit dhe në fuqizimin e trupit tuaj. Andaj përfshirja e këtij produkti drejt për së drejti në dietën tuaj ushqimore është çelësi i një organizmi më të fortë dhe trupi më të shëndetshëm. Vaji ullirit zvogëlon inflamacionin. Pasurimi i dietës suaj me vaj ulliri dhe ushqime të tjera me acide yndyrore omega 3 zvogëlon inflamacionin në trup. Nga ana tjetër, ndihmon në parandalimin ose shërimin e gjendjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuar nga inflamacioni. Vaji ullirit përmirëson shëndetin e zorrëve. Disa lloje të bakterieve që jetojnë në stomak mund të shkaktojnë ulçër. Vaji ullirit është provuar se ndihmon shumë në këtë aspekt dhe është një mbrojtje shumë e mirë për imunitetin dhe trupin tuaj në tërësi.
Ka disa lloje të bakterieve që mund të shkaktojnë probleme të ulçrave në trupin tuaj, dhe sipas rezultateve, vetëm 30 ml vaj ulliri çdo ditë mund të ndihmojë në përmirësimin e gjendjeve tuaja të stomakut dhe të parandalojë gjithashtu edhe komplikacionet që rëndojnë në trupin tuaj. Përfshirja e këtij produkti drejt për së drejti në dietën tuaj është të çelë si një organizmi të fortë dhe një trupi më të shëndetshëm. Andaj dhe ekspertët e Healthline e citojnë se është një nga produktet më të mira që nuk duhet të mungojë asesi në dietën tuaj. Përfshirja e vajit ullirit në dietën tuaj mund të ndihmojë gjithashtu edhe për të mbajtur nën kontroll nivelet e sheqerit në gjak. Vaji ullirit mund të jetë një nga produktet më të mira që ndihmojnë në stabilizimin e niveleve të glukozës. Ai e mbron trupin nga diabeti tipi 2 dhe zvogëlon rrezikun e tij me të paktën 40%. Vaji ullirit përbëhet nga një formulë e shëndetit dhe jetëgjatësisë. Në të gjitha acidet yndyrore omega 3, vitaminën A, vitaminën E, matalet, selenin, si dhe substancat antioksiduese të cilat mbrojnë në qelizat e trupit, vaji ullirit është një nga produktet më të mira ushqyese që asesi nuk duhet të mungojnë në dietën tuaj. Ai është i pasur me lëndë të ndryshme ushqyese antioksiduese, yndyrna të pangopura, lëndë antiinflamatore dhe parandalon edhe sëmundje të ndryshme. Ndaj dhe ekspertët citojnë në zgjedhjen e vajit të ullirit si një nga produktet më të mira në mbrojtje të trupit. Përfshirja e këtij vaji në dietën tuaj është dhe një mundësi e mirë për të ofruar edhe dobitë e tij në ndihmë të shëndetit. Ai ul sasinë e kolesterolit të keq në gjak dhe rezultatet tregojnë se ul edhe sëmundjet e zemrës. Rrit sasinë e kolesterolit të mirë duke ndihmuar kështu funksionin e nervëve të gjakut. Parandalon gjithashtu edhe formimin e trombozave. Personat që konsumojnë rregullisht 2 lugë me vaj ulliri në ditë e ofrojnë në një ndihmë të madhe për organizmin e tyre dhe për ndalimin e komplikacioneve të shëndetit. Vaji ulliri gjithashtu ul presionin e gjakut dhe ndihmon në parandalimin e problemeve të tij. Ndihmon në funksionin optimal të trurit si dhe në shëndetin e mbar kockave, sidomos të të vegjlin ndihmon në absorbimin e kalciumit. Duke qenë i pasur me vitaminën E, ndihmon në mbarvajtjen e procesit të plakjes dhe kështu është i dobishëm edhe për persona të moshuar. Ai mbron stomakun nga ulçrat e gastriti, mbron mëlçin nga çrregullime dhe infeksione të ndryshme. Studimet kanë treguar se përfshirja e vajit të ullirit në dietën tuaj është e mirë për lëkurën dhe për shëndetin tuaj në tërësi. Ndaj përpiquni që ta keni pjesë prezente të dietave tuaja vajin e ullirit, duke ditur se është një nga elementët vital më të shëndetshëm dhe më të rëndësishëm dhe më të dobishëm për mbrojtjen në organizmit tuaj. Ekspertët citojnë në vazhdimisht se përfshirja e këtij vaji në dietën tuaj ndihmon në balancimin e problemeve të trupit dhe komplikacioneve që rëndojnë atë. Sigurisht përfshirja e këtij vaji drejt për së drejti në trupin tuaj është çelësi i një organizmi të fortë dhe një trupi të shëndetshëm. Mos harroni se produktet që gjenden në natyrë janë më të mira se ato të procesuara. Natyra e përfitimeve të vajit të organizmit tuaj i ndihmon atë në shumë përfitime. Mëlçia juaj luan një rol qëndror në detoksifikimin e trupit. Mëlçia kryen një sër detyrash në funksione duke nisur nga prodhimi i proteinave, kolesterolit, ruajtjes së vitaminave, mineraleve dhe karbohidrateve. Dhe përfshirja e këtij vaji drejt për së drejti në dietën tuaj është një ndihmë shumë e madhe në këtë aspekt. Mbajtja në formë mëlçisë suaj mund të bëhet edhe duke përdorur vajin e ullirit si një nga ndihmat më të mira e efikase që i duhet organizmit dhe trupit tuaj. Ekspertët citojnë se përfshirja e këtij produkti në dietën tuaj është një ndihmë e fortë që mund t'i ofroni atij. Vaji ullirit mund të përdoret për pastrimin e mëlçisë. Vaji ullirit ofron vlera të shëndetshme, një prej të cilave është edhe pastrimi i mëlçisë, dhe sigurisht përfshirja e këtij vaji në dietën tuaj e ndihmon shumë këtë aspekt. Sipas studimeve të cilave i referohemi sipas Healthline, vaji ullirit e ndihmon mëlçinën në përshpejtimin e përpunimit të çdo substance. A i ndihmon edhe në largimin e substancave të dëmshme të ngecura në organ sa më shpejt që t'jetë të mundur. Vaji ullirit nuk duhet të mungojë asesi në dietën tuaj për shkak të përfitimeve të larmishme që ofron. Vëmendje,
Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos zëvëndësojnë në këshillat e mjeku tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.